mos bëni atë që kemi bërë ne, nëse mendoni se kemi bërë keqë. E ne nuk do të bëjmë atë që keni bërë ju. Unë dhe njerëzit e mi, asë njëherë nuk do të alëshojnë salën, kur votohet diçka e rëndësishme. Ne do të jemi këtu. Por më shumë, unë sot duhet ju thëmë, unë do t'ju votoj juve. Ta shuhojmë nga e ardhmja, mos të kthehemi në të shkuarin. Jam dhe do të mbetim pjesë opozitës. Çdo pikë e programit tuaj do analizohet nga unë. Do t'ju përball me dështimet tuaja, nëse ato janë të arsyeshme. Kom qenë, mbetem konstruktiv dhe deri sa të përkryhet shtetë ndërtimi i Kosovës, do të mbetem ashtu. Puna e moru qoftë.